السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Mesihu premtuar alayhis salam ka marrë një shpallje: La ilaha illa ana fattakhidhni wakila. Do më thënë, nuk ka të adhuruar tjetër përveç meje, prandaj mua më merr si mbrojtës. Pra, kjo shpallje, Zoti i Madhrishëm në këtë shpallje i ka treguar Mesihut premtuar alayhis salam që nuk ke nevojë të shohësh tek askush tjetër. Të gjitha punët e tua do t'i bëj unë. Të gjitha punët do t'i rregulloj unë. Unë do të jem mbikëqyrës dhe ruajtës i të gjitha punëve tua. Edhe po unë do të krijoj mjetet e duhura për punët e tua. Kur ti më ke caktuar, më ke marrë si Zot të adhuruar, kur unë të kam caktuar, të kam ngritur për përhapjen e besimit, atëherë nuk ke nevojë të shqetësohesh. Unë do të merrem me punët e tua. Unë kam fuqi të plot të bëj këtë gjë. Mesihu premtuar alayhis salam edhe vet ka dhënë një shpjegim të shkurtër të kësaj shpallje dhe tha se Zoti më tha që jam unë që do të merrem me punët e tua, do të jem mbrojtës i punëve tuaja. Kështu që ti mua më merr si mbrojtës. Dhe as mos e mendo se të tjerët kanë ndonjë dorë në punët e tua. Mesihu premtuar alayhis salam thot që kur më erdhi kjo shpallje, unë u friksova. Madje u trondita që mbase Zoti më thot se xhamati nuk ka asnjë, nuk duhet të përmendet as pak. Zoti nuk pëlqen që unë të përmend emrin e xhamatit. Edhe pastaj ai u drejtua antarëve të xhamatit dhe u tha që çdo antar i xhamatit duhet të di se
Zotit nuk i nevojiten sakrificat e tyre dhe ndihmat e tyre. Dhe derisa ai ka marrë vetë përsipër themelimin dhe mbështetjen e kësaj lëvizje, atëherë ai vetë do të kujdeset për të. Këtë gjë ai u ka treguar antarëve të xhamatit dhe tha se sakrificat që ju po bëni në fakt është një mundësi që juve që ju vjen prej si bekimi i Zotit. Këtë gjë e kuptuan antarët e xhamatit dhe e thithën, e përthithën dhe për ta quar mesazhin e Zotit, për ta mbështetur misionin e Mesihut premtues selam, ata dhanë çdo sakrificë për hir të Zotit. Gjatë jetës së tij, po ashtu edhe pas saj. Edhe vazhdojnë të japin shembuj të tyre. Këto sakrifica kur bëjnë ahmedianët, asnjëherë nuk i kujtojnë sikur po i bëjnë diçka xhamatit, por e falenderojnë Zotin se Zoti po ju jep mundësi. Kjo shpallje gjithashtu nënkupton se pas Mesihut të premtuar alayhis salam do të kishte kalifati. Edhe ai kalifat gjithnjë do ta kishte parasysh, do ta ketë parasysh që të vijojë misionin e Mesihut të premtuar alayhis salam ashtu siç duhet, edhe gjithnjë të jetë në kërkim të bekimit të Zotit. Edhe gjithnjë atij t'i kërkojë ndihmë, pra Zotit. Atëherë Zoti vet do t'i bëj të gjitha punët xhamatit, edhe vet do t'i hap rrugët. Të gjitha problemet ai do t'i zgjidh. Edhe ai do t'i rregullojë mjetet të cilat do të jenë të duhura për punët e xhamatit. Dhe siç u thash, ne vazhdimisht shohim pamje të ndihmës së Zotit të Madhërisëm edhe sot e gjithë ditën. Allahu i Madhërisëm vet hedh faren e sakrificës në zemrat e ahmedianëve, edhe ne po shohim shembuj të tyre. Xhamati ka një sistem financiar ku antarët japin kontributin e zakonshëm për dhe vasiatin. Përveç këtyre ka edhe arka të tjera ku antarët rrëfejnë shembuj të jashtëzakonshëm të sakrificës. Disa arkat janë të përhershme, siç është Tahrik-e Jadidi dhe Waqf-e Jadidi. Waqf-e Jadidi së pari ishte vetëm për Pakistanin dhe më pas u bë për të gjithë botën. Por edhe tani ai u zgjerua dhe ne shohim shembuj të jashtëzakonshëm të antarëve të xhamatit të sakrificës në këtë ark. Siç e dinë antarët e xhamatit që kur kjo ark ishte nisur në Pakistan, atëherë ishte destinuar, pra shpenzimet e saj ishin destinuara për përhapjen e xhamatit në vendet e largëta, në fshatrat pra të Pakistanit, e pastaj ajo u bë për të gjithë ndin, jo shpenzimet, por sakrificat. Shpenzimet vazhdojnë të jenë për zonat të caktuara. Fillimisht këto shpenzime kanë qenë për Indin, por më pas u shtuan edhe vendet e pazhvilluara të Afrikës, që atje misioni i xhamatit të gjallërohet. Një djalë i nderuar i xhamatit më bëri pyetje se derisa tani Waqf-e Jadidi është bërë për të gjithë botën, përse ta vijojmë edhe Tahrik-e Jadidin? Kjo pyetje mund të jetë edhe shumë kujt, se cilat janë qëllimet e këtyre dy arkave. Dua të sqaroj në lidhje me këtë, që siç ju thash, që Waqf-e Jadidi
shpenzimet e saj vazhdojnë të jenë të kufizuara për zonat caktuara. Edhe pse sakrificat vinë edhe nga zonat e zhvilluara, pra nga të gjithë bota, por shpenzimet janë për Indinë dhe për vendet e pa zhvilluara të Afrikës. Kur Hazrat Kalifi i 4 e bëri këtë ark të përgjithshme për të gjithë botën, pra mbledhjet, atëherë qëllimi ishte që vendet e pasura të grumbullojnë një fond për edhe vendet e varfra, siç ishte India edhe vendet e Afrikës. Ndërsa Tahriki Jadidi është një ark ku edhe shpenzimet e saj janë për të gjithë botën, kudo në botë ku ka nevojë për të shpenzuar, për të përhapur mesazhin e xhamatit, për të ndërtuar misione e të tjera, përdoret Vakfe Jadidi. Tahriki Jadidi. Sot shumë projekte që po bëhen në vendet e pazhvilluara bëhen nga Vakfe Jadidi. Në javën e parë apo të dytë të janarit shpallet edhe viti i ri i Vakfe Jadidit, kështu që unë sot do të jap edhe një raport edhe si zakonisht do t'i tregoj edhe të dhënat e vitit të kaluar edhe do të shpall vitin e ri të Vakfe Jadidit. Me bekimin e Allahut ka përfunduar viti i 58 i Vakfe Jadidit më 31 dhjetor të 2015-s. Edhe gjatë këtij viti Zoti i Madhrishëm ka mundsuar që antarët e xhamatit kanë kontribuar 6.891.000 pound britanik. Edhe ky kontribut është në krahasim me vitin e kaluar është më shumë 682.155 pound janë më shumë se sa në vitin e kaluar. Edhe këtë vit Pakistani është në vendin e parë. Përpara se t'ju tregoj pozicionin e vendeve të tjera, do t'ju tregoj disa të dhëna të Vakfe Jadidit. Siç ju thash, se këtë vit ose pra në vitin 2015 xhamati ka kontribuar 6.891.000 pound në këtë ark, edhe 1/3 e këtij kontributi vjen nga vendet e pazhvilluara dhe shpenzohet po aty për projekte të ndryshme, pra në vendet e varfra. Dhe pjesa tjetër, gjysma e pjesës tjetër, pra shpenzohet siç ishte edhe iniciativa e Hazrat Kalifit të 4, shpenzohet për Kadianin dhe për Indin, dhe prap e treta e fundit përsëri shkon në vendet e pazhvilluara të Afrikës në projekte të ndryshme. Në Indi deri më tani, pra gjatë këtij viti, janë ndërtuar 19 xhami dhe 2 të tjera janë në ndërtim, ndërsa 23 shtëpi misioni janë ndërtuar, ndërsa 4 shtëpi misioni janë në ndërtim. Përveç kësaj, në Kadian është edhe projekti i Gjelsa Gahut, pra vendodhja ku mbahet Gjelsa, edhe ka projekte të ndryshme që po ndërtohen. Edhe në Nepali edhe pse është në përgjithsinë e Indis, por këtu kemi një zyrë vakalet tali më të nëfidh, e cila e kontrollon pra Nepalin, Bhutanin. Edhe në Nepal, pra 2 xhami janë ndërtuar si vjet, edhe 2 xhami të tjera të përkohshme gjithashtu janë ndërtuar. Si vjet, pra është kushtuar vëmendje veçantë ndërtimit të xhamive dhe shtëpive të misionit në çdo vend. Në një xhamat të Indis, kur ka shkuar delegacioni ynë në një fshat, pra aty njerëzit thanë se ne prej vitesh ishim Ahmedian dhe kur nuk erdhi askush,
muslimanët e tjerë, pra kundërshtarët e xhamatit, na thanë se Ahmediat i ka marrë fund, edhe nuk ka më Ahmediat, dhe edhe qendra juaj ka mbaruar, domethënë që ishte në një qytet afër, edhe nuk ju duhet më të qëndroni në këtë xhamat. Kështu pra shumë antarësime janë larguar, derisa nuk ndërtohet një xhami, derisa nuk ndërtohet një shtëpi misioni, derisa nuk dërgohet misionar, pra muallim, një mësues te këta, xhamatet nuk mund të qëndrojnë. Shpesh pyesin se ku ka shkuar ai numër i madh që ishin antarësuar, që ishin antarësuar në xhamat. Arsyeja është pikërisht kjo, që nuk janë mbajtur në kontakt, nuk ka pasur xhami, nuk ka pasur shtëpi misioni, misionar, dhe për këtë arsye ata u larguan. Edhe në Afrikë, pra ndodhi kjo edhe në Indi, edhe në vende të tjera. Përveç këtyre ka shpenzime të tjera. Po në Indi, si vjet janë mbajtur kurse për muallimët, pra mësuesit ose misionarët vegjël. Aty ka shumë misionar, pra muallim. Deri më tani në Indi, vetëm në Indi punojnë, shërbejnë 1127 muallim. Tani ka pagat të tyre, qëndrimet të tyre, shtëpitë të tyre, shpenzimet e udhëtimeve të tyre. Është një projekt i madh ky. Pastaj në Afrikë, në 26 shtete kemi 1287 misionar vendas, pra muallim vendas, të cilët punojnë në fshatra të thella, ka shpenzime pra përsërit të pagave të tyre, shtëpive të tyre. Aty ku nuk ndërtohet, nuk kemi ndonjë shtëpi, atëherë atje xhamati merr me qira në një shtëpi. Edhe sepse misionarët duhen dërguar, ne kemi shumë pak misionarë akoma, na duhen shumë. Edhe ne duhet të bëjmë aq sa mundemi. Pra, aty ku nuk ka shtëpi, ne menjëherë marrim një shtëpi me qira edhe i dërgojmë misionarin. Kemi, për shembull, në Afrikë kemi deri më tani 372 shtëpi me qira që janë për misionarët. Si vjet në Afrikë ne kemi ndërtuar 130 xhami, pra që kanë përfunduar, ndërsa 47 xhami janë në ndërtim. Kemi projekt edhe për 95 xhami të tjera. Pastaj në Afrikë, në 18 shtete janë ndërtuar 82 shtëpi misioni, dhe në 13 shtete 21 shtëpi misioni janë në ndërtim. Pastaj ka projekte të tjera. Në Afrikë mbahen edhe kurse për antarët e rinj, për misionarët e rinj, edhe si vjet, pra vitin që lan pas, në 2156 vende janë mbajtur 37.000 kurse, në të cilat kanë marrë pjesë mbi 100.000 ahmedian të rinj. Janë trajnuar gjithashtu 1132 imam. Për edukimin e të përsantarësuarve, xhamati ka sistemin e vet, edukimi, mbrojtje, kurse, dhe shumë nga imamët jo xhamatit, gjithashtu që janë ndershëm, që kuptojnë realitetin e xhamatit, e pranojnë xhamatin, dhe xhamati ka nevojë që ti edukojë edhe ta, që ti trajnojë edhe ta nga fillimi, që ti tregojë islamin e vërtet. Edhe këto kërkojnë kurse. Kështu që në këto kurse marrin pjesë edhe ata. Këto kurse vijojnë për një javë ose diku edhe për 2 javë. Ka shpenzime për qëndrimin e tyre gjatë kësaj periudhe, ushqimi, pra edhe shpenzime, udhëtimi gjithashtu. Raportet që un kam deri më tani nga këto rezultojnë që Burkina Faso dhe Nigeria kanë nevojë të kushtojnë vëmendje, sepse nuk kanë bërë siç duhet të vepronin.
Sidoqoftë, do t'ju tregoj disa të dhëna. Fillimisht ju thash që ky ishte kontributi, pra që ju tregova edhe shifrën. Tani do t'ju tregoj rreth pjesëmarrjes. Në 2010-ën gjithë pjesëmarrja në Vakfe Xhedid ka qenë 680.000 veta. Atëherë unë i kisha tërhequr vëmendjen gjithë xhamatit ndërkombëtar që të shtojë pjesëmarrjen, sepse kemi hapësirë, sepse duhet të inkuadrojmë antarët e xhamatit në sistemin financiar. Tani, alhamdulillah, me bekimin e Zotit, pjesëmarrja është 1.200.000, mbi 1.200.000. Por edhe kjo, për mendimin tim, është nuk është sa duhet, ka akoma hapësirë. Siç ju thash që sistemi financiar është shumë i domosdoshëm dhe Allahu thot që pikërisht pra sakrificat financiare e bëjnë besimtarin të zhvillojë besimin e vet, të zhvillojë në besim, të zhvillohet në besim. Dhe sistemi financiar është ai që i mban antarët të lidhur me xhamatin, ata kur sakrifikohen, shikojnë bekimet e tyre edhe nxiten akoma më shumë. Do t'ju tregoj disa ngjarje besimnxitëse. Nga Tanzania, misionari ynë shkruan: një grua ahmediane kishte një muaj që kishte bërë bejt, dhe asaj kur i është thënë rreth Vakfe Xhedidit, tha se për tani unë nuk kam ndonjë para, por nga që po përfundon viti financiar edhe nuk dua të privohem nga bekimet e kontributeve, kështu që më në prisni. Edhe ajo mori vezet që kishte në shtëpi, shkoi në pazar, i shiti edhe 2.000 shilling solli dhe ato i dha në çandat, në kontributet. Pra, kishte bërë antarësimin, ishte antarësuar një muaj përpara. Edhe kur u ndërgjegjësua për kontributet, ajo nuk u ngrua, nuk ngroi. Po ashtu një tjetër grua ahmediane, përsëri sapo e borsa antarësuar, thoshte se nuk kishte asgjë në shtëpi për të ngrënë. Por ai ka një vëlla, ajo është ngjarje tjetër, thotë që dikush i kishte për të dhënë një shumë parash asaj, dhe kur kjo zonjë ka dhënë kontribut për Vakfe Xhedidin, ai personi që i kishte borxh ka telefonuar dhe tha që kam paratë tua, hajde merri. Kjo shumë ishte 5 fish më e madhe se sa çandat, pra kontributi që ajo ka dhënë. Një tjetër ahmedian që ka pranuar xhamatin 2 vjet përpara, pra një ahmediane, ajo kishte 10 vjet që ishte martuar dhe nuk kishte fëmijë. Vitin e kaluar kur ka dhënë kontribut në Vakfe Xhedid, edhe mua ma shkroi për lutje, dhe ajo sot alhamdulillah ka 2 fëmijë binjak, edhe ajo thot se kjo është fal bekimit të kontributeve, të çandave, pra çandat i themi kontributet. Nga Gambia, amiri i xhamatit shkruan se një ahmedian po vjen një sëmur prej një viti, edhe nuk mund të este as nuk mund të bënte ndonjë punë. Edhe për këtë arsye edhe të ardhurat financiare ishin shtëruar. Vitin e kaluar kur i është bërë thirrje për Vakfe Xhedid, ai kishte 5 dilasi, të cilat dikush i kishte dhënë si lëmosh. Ai ato 5 dilasi i dha në Vakfe Xhedid. Ai thot se Zoti e ka bekuar kaq shumë, saqë se pari u përmirësua nga ana shëndetësore. Filloi të punonte në ara, edhe ai tashmë ka një tuf baktish. Dhe e gjithë kjo, sipas tij, është fal kontributeve të çandave. Nga Gambia, Amir Sahibi shkruan:
se një grua ahmediane kishte 7 vjet që e kishte humbur bashortin. Ai, pra bashorti kishte shkuar në një shtet nga i cili nuk kthehet dot, kishte ngecur diku edhe nuk kthehet dot. Njerëzit i thanë asaj gruaje që të martohe edhe ta harronte atë se ndoshta ai kishte vdekur. Kur erdhi koha e Vakfe Xhedidit, ajo dha 5 dilasi si kontribut, edhe më pas ajo thotë se unë gjeta një kënaqësi qetësi shpirtërore. Edhe më pas, jo vetëm që gjeti qetësinë shpirtërore, vetëm 2 muaj pas kësaj, papritmas i erdhi bashorti shëndoshë mirë, i cili kishte ngelur diku dhe nuk mund të vinte dot. Sidoqoftë, pra gjendja u përmirësua dhe alhamdulillah tani ai çift pastaj ka edhe një fëmijë, një vajzë që nga Finlanda, një ahmedian shkruan se unë kisha premtimin 510 euro në Vakfe Xhedid vitin e kaluar. Gjendja u rëndua pra financiarisht edhe thash si vjet do të paguaj më pak për shkak të gjendjes financiare. Zoti më kapi edhe thot që një ditë papritmas mu prish makina dhe e qova në oficinë, në tek servisi, dhe ai faturën që më dha ishte pikrisht 510 euro. Atëherë kuptova që këto i takonin Zotit, që unë nuk i kam dhënë. Sa po u ktheva në shtëpi, me njëherë e paguaj çandat. E plotsoj premtimin. Nga një zonjë nga Sierra Leone, ajo është drejtore e shkollës fillore. Thot misionar sahibi bëri tregoi rëndësinë e çandave. Unë kisha një vëlla i cili ishte bërë i krishterë prej kohësh, edhe mua më donte të bëhesha krishterë, edhe për nga kjo nga që nuk bëhesha ishte i zemëruar nga unë. Ai kishte shkuar në Amerikë dhe prej kohësh nuk kisha asnjë kontakt me të. Unë pagova çandat dhe isha në gjendje të rëndë financiare. Dhe pasi pagova çandat, një ditë ai më mori në telefon dhe më tha thjesht i erdhi një mendim që të më dërgonte pak para. Në fakt ajo ishte një shumë parash, edhe më dërgoi, edhe alhamdulillah tani jam mirë nga ana financiare. Nga India, misionar sahibi shkruan nga qyteti Coimbatore që një ahmedian shkoi në pazar për të bler bijuteri vajzës së vet. Ishte në dyqan, ishte ditë e xumas, pasi pan bijuterit thanë se do të shkojmë në xhami, falim namaz, edhe pastaj do kthehem edhe do t'i blej bijuterit. Në xhuma atje u lexua fjalimi im pra i Vakfe Xhedidit ku kam përmendur një ngjarje të një gruaje të verbër ahmediane që kishte sakrifikuar paratë e tij e saj. Thotë që kjo i ka indikuar kaq shumë sa që ato paratë me të cilat do të kishte bler, do të blinte bijuterit, pas namazit shkoi tek misionar sahibi dhe të gjitha i dha në çandat. Për jashta, kur doli për jashta, bisedoi edhe me bashorten edhe i tregoi se kështu kishte bërë, edhe bashortja u gëzua dhe tha se Zoti vet do të rregullojë punën e pra bijuterinë e vajzës. Këto parat ishin të Zotit. Po nga India, nga Saharanpuri, misionari unë shkruan se në një fshat të Uttar Pradeshit, një ahmedian, kur kemi shkuar në shtëpinë e tij për të marrë çandat e Vakfe Xhedidit, ai i tha bashortes që unë kam vetëm 200 rupi edhe po afrohet Bajrami, daç bëj rrobat me to ose daç jepi në çandat. Bashortja i tha, mami jepja në çandat, jepi në çandat edhe rrobat do t'i bëjmë për ndonjëherë tjetër. Edhe pasi paguan çandat, ata pastaj xhamatit i thanë se ju ndryshua gjendja. Ka shumë punë sa që më përpara ai
punonte me traktorin me qira e tani ai ka vet traktorin e tij. Po nga India, nga Jagadgiri, nga Orissa, një ahmedian shkruan se ishte zhytur në borxhe. Edhe vetëm rinte I fshehur nga njerëzit nga frika, edhe pastaj nga qyteti I vet mërgoi në një qytet tjetër, pra në Hyderabad, shumë larg. Dhe aty kontaktoi misionar sahibin, u lidh me xhamatin, edhe në një ditë ju tregua rëndësia e çandave, edhe ai filloi ta mbante kontakt me xhamatin edhe filloi të paguante edhe çandat. Aq shpejt I u ndryshua gjendja saqë I filluan të vinin edhe të ardhurat, edhe ai pak nga pak tash deri më tani I ka shlyer të gjitha borxhet. Jo vetëm që I ka shlyer borxhet, por edhe bleu shtëpinë e vet. Edhe tashmë ai premtimin e çandas ka shumë të lartë. Nga Bengali dhe Sikimi, misionari I sahibit shkruan, nga xhamati I Darjeelingut, një ahmedian që kishte pranuar xhamatin para 10 vitesh, ai gjithnjë ishte përpara në sakrificat financiare. Si vjet kur kemi shkuar tek ai tha se ka shpenzuar 100.000 rupi për operacionin e babait. Edhe për këtë arsye, premtimin që e kishte shumë të lartë, 23.000 rupi, do ta ulte në 17.000 rupi. Por kur kemi shkuar prap për t'i mbledhur parat, ai tha që përsëri unë do të jap 23.000 rupi sepse mendova pse ta ul veten derisa unë kam mbajtur një qendrim para Zotit, pse ta ul veten. Pra, shikoni se si njerëzit vetë ndërgjegjësohen prej Zotit dhe sakrifikohen. Nga Morishesi, Amir sahibi shkruan, në fakt një ahmedian shkruan, se në 2015-ën, kur kalifi ka deklaruar, ka shpallur vitin e ri të Vakfe Jadidit, unë rash në mendime se unë asnjëherë nuk kam paguar çandat. Gjatë fjalimit u betova me Zotin se nëse do të gjej punë, atëherë 25.000 rupi, të cilat bëhen afërsisht 500 pound, do të jap në Vakfe Jadid. Vetëm pas pak ditësh më erdhi një kontratë që më solli 500.000 rupi. E unë u binda që Zoti për shkak të premtimit tim më solli 20 fish më shumë shpërblimi. Nga Benini I Afrikës, një ahmedian I devotshëm, Ahmad Qudus sahibi, është një djalë I ri, 16-17 vjeç, por është shumë I përparuar në kontributet. Ai ka pasur vëllain të sëmur edhe ka mjekur në shumë spitale, por nuk pati ndonjë përmirësim. Ai ishte I shqetësuar, më shkroi edhe mua për lutje, edhe ai u lut. Dhe më pas 1.000 franga dha kontribut në Vakfe Jadid. Dhe thot, ai I kishte dhënë këtë sakrificë, I kishte bërë këtë sakrificë, sidomos për këtë shqetësim. Zoti bëri mrekullisht që vllai I ushërua. Dhe ai misionari thot që ne I thoshim mos jep tani sepse ke shpenzime për vllan. Më vonë mund të japësh. Por ai thoshte se unë dua të bëj pazar neto me Zotin. E kështu që Zoti kështu e shpërbleu. Nga Benini, një ahmedian shkruan që edhe ai jep kontribute shumë në mënyrë të rregullt. Në 4 dhjetor 2015, një grup I madh hajdutësh hyri në fshatin ton dhe I mori gjitha baktit edhe lopët pra edhe që kishin, edhe teksa po dilin nga fshati, filloi një furtunë
një shtrëngat aq e fuqishme sa që baktit u orientuan, edhe ato të gjitha u kthyen tek shtëpia e Ahmedianit, e ky vetë kishte afërsisht 20 lop. Edhe i erdhën edhe lopat e tjerëve. Edhe të gjithëve ai u ka kthyer lopat duke thënë se kjo është bërë për shkak të kontributeve të mia që unë jap në rrugën e Zotit, që edhe juve ju janë kthyer lopat tuaja. Këto janë fal ndihmës së Zotit të Madhërisëm. Pra imagjinoni, shikoni, këta janë njerëz që jetojnë në humbtira, në fshatra të largëta, për çfarë besimi të përsosur e kanë. Nga Australia, sekretari i Vakfe Jadidit shkruan se një grua vitin e kaluar kur e dëgjoi hutben e Vakfe Jadidit u ndikua shumë dhe menjëherë paraqiti $2000 që kishte me vete si çanta të Vakfe Jadidit. Po ashtu nga Australia një fëmijë po dëgjonte misionarët edhe njerëzit që po diskutonin për Vakfe Jadidin. Ai u fut në shtëpi dhe solli arkën e kursimit, ku ai kishte kursyer $200 dhe tha se këto janë çantat e mia për Vakfe Jadidin. Nga Norvegjia Amir Sahibi shkruan se një zonjë norvegjeze e sapo antarësuar, kur asaj i është thënë për Vakfe Jadidin, menjëherë paguaj 200 kron. Dhe ajo tha që të nesërmën ajo punonte në një firmë, të nesërmën shefi i saj i bëri rritje në pagë prej 200 kromësh. Edhe ajo as nuk i kishte kërkuar dhe tha që shikoni se unë Zotit i kam dhënë 200 krome, por Zoti më ka dhënë më ka kthyer për çdo muaj nga 200 krome. Nga Kongo Kinshasa një Ahmediani e sapo antarësuar kur i është treguar për çantat, ai menjëherë filloi ju përgjigj me pohim dhe ai thotë që me pagesën e çantave ati i erdhi bereqeti më përpara çfarëdo pune që bonte nuk i dilte i bereqetshëm, por tani thotë që kam edhe lop, kam shumë të ardhura dhe gjendja ime është shumë më e mirë nga ana financiare. Nga Gjermania sekretari i Vakfe Jadidit thotë se ne kemi pasur një seminar ku kishte marrë pjesë një grua gjermane e sapo antarësuar. Pas seminarit asaj i është treguar për Vakfe Jadidin dhe për rëndësinë e çantave. Ajo është Ahmediane e vetme në familjen e vet dhe ka kundërshtime, Zoti e forcoft në besim dhe e ndihmoft. Edhe ajo ka paguar menjëherë çantat prej 500 eurosh. Amir Sahibi i Kanadas shkruan që një djalë Ahmedian ka dhënë si kontribut në Humanity First, pra në organizatën humanitare të xhamatit, $25,000 me kushtin që të mos i tregohet emri. Pastaj kur erdhi Vakfe Jadidit, ai gjithnjë në fakt jepte kontributet më të lartë në Vakfe Jadid, edhe atëherë kishte menduar se do të jepte më pak sepse kishte dhënë një sakrificë. Mirë po, kur erdhi rradha e mbledhjes së kontributit, ai përsëri ishte më i larti. Nga Tanzania shkruan se një Ahmedian i cili më përpara ishte krishter dhe tani ishte bërë Ahmedian, ai shkruan se në tregun ra zjarr dhe të gjitha dyqanet u dogjën, u bën shkrumbehi dhe u futa në shumë vështirësi sepse nuk kisha asnjë mjet tjetër të ardhurash. Të gjithë më thanë se të merrja borxh kredi me interes nga banka edhe ta nisja edhe një herë biznesin, sepse kështu bënin ata. Mirë po unë thash që unë u bëra musliman edhe Zoti e ndalon interesin, kamatën, edhe unë nuk do bëj një gjë të tillë. Zoti di gjendjen time. Dhe thotë që disa antarë të xhamatit më ndihmuan dhe edhe xhamati po ashtu, edhe pse unë nuk i kam kërkuar askujt të më ndihmonte. Dhe nga ajo ndihmes unë e nisa biznesin edhe një herë. Vetëm në 6 muaj
Zoti më dha kaq shumë bereqet saqë unë gjatë gjithë jetës time në periudhën 6 muajore nuk kam pasur kaq shumë të ardhura që kam pasur gjatë kësaj periudhe. Dhe gjatë kësaj periudhe unë vazhdimisht kam dhënë çandat edhe gjithmonë kam paguar më shumë se sa që kisha premtuar. Këto ditë edhe gruan e kam pasur të sëmur, por gjatë kësaj periudhe, pra pasi që fillova biznesin e ri, Zoti i dha shëndet edhe gruas sime, edhe bashortes pra. Pra shikoni se Zoti i Madhrishëm thot se nëse kontribuon në rrugën e Zotit me të ardhurat e tua halal, Zoti i shumëfishon ato. Edhe Zoti thot se bereqeti vjen në të ardhurat halal dhe shikoni se kemi dëshminë e gjallë. Sepse ai thot se unë nuk do ta marr kamatën sepse Zoti nuk e lejon. Me një ndimes, me një borxh të vogël, ai filloi biznesin edhe e pa rezultatin. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam tha që nëse dikush jep kontribut, qoftë një kokër hurme, por nga të ardhurat halal, atëherë Zoti e shumëfishon atë. Pastaj në një hadith thotë se shikoni se si një kec bëhet qingj edhe e njëjta gjë ndodh edhe me besimtarin. Këto janë pra ngjarje besim shtytse që ndodhin në xhamatin e Mesihut të premtuar selam. Tani do t'ju tregoj, siç ju thash, do t'ju paraqes raportin e vitit kaluar. Pas Pakistanit, vendet që kanë zënë 10 vendet që kanë zënë vendet e para janë këto: Anglia, pastaj SBA-ja, Gjermania, Kanadaja, India, Australia, Indonezia, pra në vendin e 7, dhe në vendin e 8 një shtet i lindjes së mesme, pastaj Belgjika dhe më pas vjen Ghana. Për nga kontributi për frym, Hazuri thot se për nga moneda vendase, vendin e parë zuri Ghana dhe vendin e dytë SBA-ja dhe më pas është Mbretëria e Bashkuar. Kontributet për frym, pra për nga kontributi për frym, vendi i parë është një shtet i lindjes së mesme, pastaj SBA-ja, pastaj përsëri një vend tjetër i lindjes së mesme, pastaj Zvicra dhe pastaj Anglia, më pas Australia, pastaj si që thash se alhamdulillah si vjet kemi një rritje në numrin e sakrifikusve në Vakfe Gjadidit, edhe nga viti i kaluar në krahasim me vitin e kaluar kemi një rritje prej 600.000 sakrifikues. Më shumëti janë Afrikë, përveç Afrikës kemi rritje në Indi, Kanada, Mbretëria e Bashkuar dhe SBA. Ndërsa në Afrikë vendet e para janë Nigeria, Kamerun, Gini Conakry, Niger, Burkina Faso, Mali, Benin, Tanzania dhe Uganda. 3 xhamatet e para në të Pakistanit, në të rinj, domethënë Lahori, Rabwa dhe Karachi. Pastaj provincat e Pakistanit me radhë: Faisalabad, Islamabad, Sargodha, Gujranwala, Gujarati, Multani, Umerkot, Narowal, Hyderabad dhe Bahawalpuri. Në zyrën e atfalve, pra të fëmijëve të Vakfe Gjadidit, 3 xhamatet e para janë Lahore, Karachi dhe Rabwa, ndërsa provincat janë Islamabadi, Faisalabadi, Gujranwala, Gujarat, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Multan, Kotli, Mirpur Khas dhe Peshawar. Në Angli, në Angli xhamatet e para janë në vijim Worcester Park, Ryan's Park, Birmingham West, Fazl Mosque, Wimbledon Park, Gillingham, Cheam South, New Malden, Bradford South dhe Glasgow.
dhe provincat kryesore të Anglisë, Midlands, North East, London A, London B dhe Middlesex. Gjematet e Amerikës për nga kontributet: Silicon Valley, Seattle, Detroit, Central Virginia, Los Angeles, Silver Spring, York, Harrisburg, Boston, Houston North dhe Dallas. Gjematet kryesore të Gjermanisë: Hamburgu, Frankfurti dhe Wiesbaden. Pastaj Morfelden. Gjematet kryesore, 10 gjematet kryesore të Kanadas: Calgary, Vaughan, Vancouver. Këto janë 3 gjematet e para. Dhe pastaj gjematet e Kanadas, pra Milton, Georgetown, Durham, Edmond West, Saskatoon North dhe Ottawa West. Për nga kontributet në atfal, pra tek fëmijët, gjematet e para të Kanadas janë Durham, Calgary, Northwest, Milton, Georgetown, Peace Village East dhe Woodbridge. Unë ju kam thënë disa herë që në zyrën e atfalit, në zyrën e fëmijëve, puna që është bërë në Kanada nuk është bërë në ndonjë vend tjetër. Të gjitha vendet duhet të marrin shembullin e Kanadas. Këtu dua të bëj edhe këtë sqarim që vetëm në Vakf e Xhedid kemi një zyrë të posaçme për fëmijët, ndërsa në Tehrik e Xhedidit nuk e kemi. Për nga kontributet, gjematet e para të Indis: Kerala, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Telangana, Karnataka, West Bengal, Orissa, Punjab, Uttar Pradesh, Delhi dhe Maharashtra. Këto janë provincat në fakt, dhe ndërsa qytetet e para: Karulai, Calicut, Hyderabad, Patapiriam, Qadian, Kannur Town, Kolkata, Solor, Bangalore, Payangari dhe Rishinagar. 10 gjematet e para të Australisë: Melbourne South, Castle Hill, Mount Druitt, Adelaide South, Lambton, Brisbane South, Logan Marsden Park dhe Blacktown. Si që thash, në Australi dikush më kishte bërë pyetje se Vakf e Xhedidi a ka në një zyrë të fëmijëve apo jo. Atëherë përsëri në Vakf e Xhedid po, ndërsa në Tehrik e Xhedid jo. Në Tehrik e Xhedid nuk ka një zyrë të posaçme për fëmijët. Allahu i Madhrishëm u dhënë bereqet të pafund të gjithë sakrifikuesve, dhe ashtu siç ai i mundson ahmedianët të përparojnë në sakrifica, si vjetu ashtoft edhe në numrin e sakrifikuesve. Tani pas namazeve do të udhëheq 2 gjenaze gaib. Gjenazja e parë është e indjerit Muhammad Aslam Shad Mangla sahibit, i cili ndroi jetë më 31 dhjetor 2015 në orën 10 të natës, afërsisht në moshën 71 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai kishte sëmundje kardiake, u qua në spital. Atje mjekët kur e pan thanë se nuk është në gjendje të mirë, e shtruan në spital. Aty i ra infarkt, u bë mjekimi, pastaj i ra një paralizë, përsëri një infarkt, edhe më pas për herë të tretë, pra po aty i ra një infarkt, dhe gjendja ishte kaq e vështirë sa që ai nuk kishte asnjë mundësi të merrte veten, edhe kështu unda nga kjo botë. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babai i tij Haji Salim Muhammad Mangla sahibi vinte nga Chak Mangla Sargodha e Pakistanit, ndërsa nëna quhe Bibi sahiba
jo nuk përmendet këtu emri i saj. Në vitin 1955, në udhëheqjen e babait të tij, 80 persona nga qyteti i tij kishin ardhur tek kalifi i dytë i Mesihut sallallahu dhe ishin antarësuar në xhamat. Ndërta ishte edhe i ndjeri, pra Muhammad Aslam sahibi, ai ishte 10 vjeç atëherë. Në shkollën fillore ai ka mbaruar në Rabwa, më pas në Talim Islam High School, kur e solli babai i tij pra në Rabwa, atë ja dorëzoi Hazrat Mirza Nasir Ahmad Sahibi, pra i cili më vonë do të bëhe kalifi i tretë, por atëherë ishte drejtori i shkollës xhamatit. Dhe duke dorëzuar djalin, babai i tij tha që un po ju dorëzoj një zog, ju lutem shndrojeni atë në një shqiponje. Dhe Hazrat Kalifi i tretë, atëherë drejtori i shkollës sa, inshallah, ky do të bëhet një shqiponje. Mashallah, Allahu i dha mundësi të shërbente në poste shumë të larta. Në 61 ai mbaroi shkollën e mesme dhe pastaj mbaroi pra shkollë të lartë dhe master në arabisht nga Talim Islam College Rabwa. Më pas shërbente si profesor në Talim Islam College. Në vitin 1980 shteti nga kundërshtimi ndaj xhamatit i shpërndau profesorët e Ahmedian në vende të ndryshme, ndërkohë ai duke parë këtë dha dorëheqjen dhe erdhi tek Hazrat Kalifi i tretë dhe paraqiti dedikimin e tij të përjetshëm. Hazuri e pranoi dhe i tha se do të punoni në zyrën time. Kështu që fillimisht ai ka punuar si në punës në zyrën e sekretarit personal të kalifit dhe në vitin 1900 më pas asistent sekretar dhe më pas në vitin 1982 Hazrat Kalifi i katërt i Mesihut premtuar e caktoi atë sekretar personal të tij, në detyrë të cilën e mbajti deri në vdekje në Pakistan. Kur Hazrat Kalifi i katërt mërgoi në Angli, ai ka shërbyer edhe në Angli për një vit si sekretar personal i tij. Pra në Pakistan ai ka qenë vazhdimisht sekretar personal deri në vdekje, por edhe në Angli ka shërbyer si një vit. Nga 68 deri 83 ai ka shërbyer edhe në Khudamul Ahmadiyya poste të ndryshme, pastaj edhe në Ansarullah. Ai ka lënë pas bashorten, 6 djem dhe 2 vajza. Allahu dhën të gjithëve durim edhe u mundsof që ata të vijojnë mirësitë e babait. Një djali i tij është misionar i xhamatit, një tjetër është Waqf Nau. Dhëndri i tij thotë që ai ka pasur veti të shumta, çdo vështirësi e përballonte vet dhe asnjëherë nuk mund të dëgjojë ndonjë fjalë hidhurimi nga gjuha e tij. Gjithë jetën e dedikoi, ja përkushtoi Allahut dhe shërbimit ndaj fesë. Ditë e natë i shërbente xhamatit. Kjo është shumë e vërtet, edhe unë vetë kam parë, Hazuri thotë, edhe unë vetë kam parë këtë gjë. Djali, pra i biri, në një rehmet thotë se çdo ditë qohe për namazin e tahajjudit, edhe të gjithë i këshillonte të falnin, pra të gjithë familjarët, antarët e shtëpisë i këshillonte të falnin namazin e tahajjudit. Ebia Abda thotë se ai kishte një besim të palëkundshëm ndaj Zotit në çdo vështirësi. Asnjë shqetësim nuk tregonte, por në faljet qante me dënesa, namazet qante me dënesa dhe i shkruante kalifit letër për lutje, qoftë për një gjë të vogël apo një gjë të madhe, këshillohe me kalifin. Ai kujdese shumë edhe për nuset e shtëpisë, ishte shumë mikpritës. Një nuse e tij thot, pra nusja e djalit thot që asnjëherë nuk diskutonte çështjet e zyrës në shtëpi. Nuk ka ndodhur asnjëherë që ne të kemi dëgjuar diçka të çështje organizimi të xhamatit nga goja e tij në shtëpi. Ne kur thoshim diçka, ai thoshte se ju keni dëgjuar nga të tjerët, jo nga unë.
kur ndoste ndonjë gjë në shtëpi edhe vinte koha e vendimarrjes, ai këshillohej edhe nga nuset e djemve. Kjo është pra, ky zoti thotë se ky duhet të jetë modeli i ahmedianëve, të cilët e kthejnë shtëpinë në një parajs. Gjithnjë kemi parë, thon fëmijët e tij, kemi parë si shërbëtor të modest të kalifatit. Dr. Masudul Hasan Nuri sahibi thotë që prej 8 vitesh unë i qëndrova afër të ndjerit, vetit kryesore të tij ishin përullësia, dashamirësia dhe edhe pse kishte sëmundje sheqeri, pra ishte diabetik dhe me tension të lartë, sëmundje kardiake, por 5 vaktet e faljes i falte në xhami. Në punës i zyrës sekretarit personal thotë që unë kam punuar me të 22 vjet dhe gjithnjë më ka trajtuar me dashuri. Një tjetër në punës i zyrës sekretarit personal të kalifit thotë që unë kam punuar 24 vjet me Mangla sahibin. Gjithnjë e kam parë një njerëz të vendosur dhe asnjëherë nuk tregonte, domethënë asnjëherë nuk armiqësohej me askënd, edhe sikur të ndodhte ndonjë pakënaqësi dhe nëse tjetri i kërkonte falje, menjëherë sikur e harronte çdo gjë. Një tjetër në punës i sekretarit zyrës së pra ku ai punon, ka punuar, Selim Zafar sahibi thotë që vetja më e rëndësishme e tij që mu duk ishte pikërisht falja, do të thënë që i falte të tjerët gabimet e tyre. Ataul Mujib Rashid sahibi, imami i xhamisë së Londrës, thotë se un kam pasur një lidhje të gjatë me të dhe çdo herë kur kontaktoja gjatë kohës kur halifi i 4 inqizonte emisionet me arabët, ai menjëherë përgjigje dhe me gatishmëri të plot bënte të gjitha punët. Malik Nasim Ahmed sahibi thotë që Mangla sahibi ishte kryetari i të rinjve të Rabwas dhe njëherë ndodhi një aksident në një qytet tjetër të afër Rabwas. Ai në orën 12:30 të natës, pra në mesnatë, erdhi në shtëpinë time në biçikletë, ishte ftohtë, i acartë dhe më tha mua që menjëherë shkoni, merrni ekipin dhe shkoni tek vendodhja dhe njerëzit kanë nevojë për gjak, xudam të dhurojnë gjak. Ndërkohë ai jo vetëm që ishte ftohtë, ai ishte me temperaturë dhe me grip. Dhe unë i thash se hajdeni pini një çaj. Ai tha se njerëzit po vdesin atje dhe unë nuk mund të qëndroj, nuk mund të ri duke pirë çaj. Ju nisuni më njëherë. Pra, kjo ishte gatishmëria e tij. Vetit që kanë treguar, që ju kanë përmendur pra të ndjerit, por siç kanë thënë të afërmit, bashkëpunëtorët dhe fëmijët e tij, në këto gjëra nuk ka asnjë lloj egzagjerimi. Madje unë mendoj që ai ka qenë shumë më i lartë se sa këto që kanë përmendur. Unë sepse unë vetë, Hazuri thotë se unë vetë kam pasur një lidhje të gjatë me të. Në mos gaboj, ai më ka dhënë mësim për një kohë edhe në kolegj. Fillimisht kur ai ishte në Khudamul Ahmadiyya, edhe kur në Ansarullah, unë kam pasur mundësi të bashkëpunoja me të, dhe më pas kur Hazrat Kalifi i 4 më caktoi Nazir Ala, pra amirin si amir të Pakistanit, unë e pash atë si një njeri jashtëzakonisht të bindur, të nënshtruar ndaj porosive që jepja, edhe çdo punë e bënte me përgjegjësi maksimale. Pastaj kur u bëra kalif, edhe çdo herë kur i dhash ndonjë punë, e bënte me përullësinë të skajshme. Dhe çdo herë kur vinte këtu në Angli, kur e ftoja, asnjëherë, edhe pse ai vetë ishte sekretari personal, asnjëherë nuk kërkoi ndonjë tryez, ndonjë karige me vete. Ule me në punësit e thjesht, edhe punonte bashkë me ta. Zoti ja ngrit nivelet në xhenet
dhe e trajtoft atë me mëshirë dhe falje. Gjenazja e dytë është Ahmed Sher Juwaya sahibit, i cili ishte i biri i Hakim Saleh Mujahid. Ai ishte nga Belgjika, në moshën 67 vjeçare, ndroi jetën Alillahi wa inna ilaihi rajiun. Ishte një aktivist social. Ai la pas 2 vajza dhe 2 djem. Një djalë i tij është misionar që ka përfunduar fakultetin në fakultetin e xhamatit në Angli, dhe ai aktualisht shërben në ishullin Mjoti si misionar. Ai nuk pati mundësinë as të merrte pjesë në xhenazën e djalit, në xhenazën e babait. Babai ka pasur një kancer të rënd, mjekët i kishin thënë që nuk do të jetonte gjatë, madje ishte çështje ditësh. Dhe Usama, pra misionari, kur kishte ardhur këtu dhe ishte shqetësuar nga gjendja e babait, babai i tha që ti nuk duhet të shqetësohesh, puna jote është që ti shërbesh xhamatit në fushën e tabligut. Shkoni dhe realizoni, ekzekutoni detyrën që jeni të ngarkuar nga kalifi. Kështu që me zor e largoi djalin, edhe vetëm pas pak ditësh ai ndroi jetë. Lutemi që Usama Juwaya sahibi, pra i cili është misionar aktualisht, Zoti i dhënë durim dhe ai të dalë pritshmërive të babait të tij, dhe misionarët që po dalin, alhamdulillah, që po dalin nga fakulteti i xhamatit këtu në Angli, alhamdulillah janë shumë modest dhe janë shumë punëtor. Zoti i bëft që ata këtë modestinë dhe këtë vetinë e shërbimit ta kenë për herë. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.